thënë që se ky është një peng amoral që ka humbur çdo normë dhe standard. Kërkon të largoj me gaz dhe dhunë referendar të lirisë që kanë ardhur sot më të vendosur se kur të përmbaroj vendim në tyre historik. Dyrt e shtëpis nuk mbyllën kur për familjart, i mbyllë vetëm pushtusi, zaptusi, që quhet Lulzim Pengu apo Bash Brava. Durim gjaftofsi vetë përmbajtje fitore. Po. Do të bëri pas sa do vini para se listë Partisë Demokratike. Lulzim. Është njeriu që i parë që është vërsun bistatore në Verorës. E mori një plumë, i vetë një plakosur, dhe e truën në spital. Fatmion Markoçi. Së të përisha ju, zotua ditën e djeshme, një protest bajsore, po kemi parë thyrë një gjamë. Qërë ke parë? Ku thasë një gjamë së shtyë? U hapë dera vetë, si Suzam. Suzam hapu. Qërë fletë? Si do vartohet për te i zoti Berisha? Do e hudhin gasit, ja. Tani aty me kanë lanë, shikoni që kanë bërë. Bjerë, bjerë, jep ja u medjave, jep ja u medjave, jep ja u medjave, jep shpejt medjave. Qoja u medjave. Kanë hap vrima në blinde për t'hull gazin. Sot e këta janë të bashpres. Por me... Kurdo? Hapën dyrë. Në shtëpi, hapën dyrë. Edhe dyrë të blinduare? Nuk ka dhe shtëpi, shtëpis të ndë që nuk hapën. Kujtu mbëllë dhe eraj? Këtyre... Për të njërës në të lirë të të lirëve në Shqipëri. Si do të vazhdojnë protesta, Zoti Berisha? Sa të zjasë protesta? Sa të jetë e nevojshme. Sa të jetë e nevojshme. Do të vëndre për Seli. Do hynë në katin e dytë të Selisë Partisë Demokratike. Janë këta vendim marës që po zbatojnë vendim në tyre. Po jo, Zoti Berisha, do të vëndre. Unë jam njeri 29-ti. Zoti Berisha. Unë jam njëntari komisionit të rithebelimit. Zoti Berisha, Roland Bejko ka ardhur sot në selin e Partisë Demokratike, a jeshtë prejur për 24-ti se është i miku juaj, dhe do të dinte si ndjeni ju, kur Zoti Bejko sot është dhunuar nga mbështetës Partisë Demokratike. Asë një dhunim nuk jam për asë një dhunim. Por nuk i kam pas skenat dhe ajo do shqyrtohe. Nuk i kam pas skenat. Neri paqësorë, që të shifë.
Jemi shumë paqësor, bilesh. Urdo? Si do vijoj protesta?